Faleminderit për ftesën. Është kënaqësi të marrim pjesë në studion tuaj dhe ju falenderojmë për hapësirën televizive të cilën po na dedikoni. Kënaqësi, kënaqësi që ju kam gjithmonë, edhe kam një dritare të hapur gjithmonë për forcat armatosura dhe për Akademinë e Forcave të Armatosura në veçanti. Ndalemi pak te programet e këtij viti dhe te interesi. Po diskutonin pak më herët që ka një interes shumë të lartë për Akademinë e Forcave të Armatosura, që dikur ishte shkolla Skënderbej ose shkolla e bashkuar për gjithë ata që njohin. Sa aplikime ka patur njerëz ai ishte shumë po, është vërtet. Akademia e Forcave të Armatosura ka prej disa vitesh në të cilën është aktivizuar në arsimin e lartë në Shqipëri. Është një IAL publike si të gjithë universitetet publike që kemi në Republikën tonë. Tashmë ofron cikle programe studimore të dyja ciklet, ciklin e parë të bachelor dhe ciklin e dytë atë në profilin master, master shkencor dhe master profesional. Faktikisht është vërtet, këtë vit kemi pasur goxha aplikime, sidomos në kontekstin e ciklit studimit bachelor, të cilat ne kemi tre cikle studimi, pra tre programe studimi në bachelor, që është një është marrëdhënie ndërkombëtare, njëri është në shkenca komunikimi dhe tjetri në teknologji informacioni, të gjitha këto në fushën e mbrojtjes. Kemi pasur afërsisht rreth 1200 aplikime përmjet portalit Ualbania për 75 kuota, po themi. 75 kuota, 1200 aplikime. Shkuat degët e tjera po rrezikojnë të mbyllen, ndërsa ju keni një përmbytje do ta quaj me aplikime, 1200 aplikime. Shikoni, është realisht një kënaqësi për atë çfarë po ecën dhe trendin të cilën ka marrë Akademia e Forcave të Armatosura, për arsye sepse përtej situatave politike, gjeopolitike, por edhe në vend, duke që ka një preferencë dhe një angazhim dhe një pjesëmarrje goxha të madhe të rinjve të cilët duan studiojnë në akademinë tonë. E përsëris ka disa facilitete për sa i përket të gjithë studentëve të cilët tashmë janë regjistruar dhe kanë përfunduar të gjithë fazat e tyre dhe janë pranuar në ciklin bachelor. Facilitetet kanë qenë që nga aspekti financiar, po kështu facilitetet edhe në aspektin e po themi mbështetjes për te financiare, mbështetjes organike, mbështetjes nga akomodimi, shtabi i përgjithshëm nga Ministria e Mbrojtjes, akomodimi, ambientet sportive dhe gjitha me radhë, të cilat e kanë bërë një institucion realisht joshës dhe preferencial për sa i përket ndjekjes së studimeve. Kuptohet që Akademia e Forcave të Armatosura ka mbi një gëzim me West Point, pra me Akademinë Ushtarake West Point në Shqipëri. Më mirë në botë. Kjo ka qenë edhe piknisja, po themi kur është ricelur edhe një herë si akademi, si kundër dhe kurikula të programit cilat ofrojnë janë në bashkërendim me programit cilat jepen në West Point, pra në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, po kështu ka dhe shkëmbime studentore, lëvizshmëri, mobilitet në të gjitha krahët, qoftë në aspektin ushtarak, qoftë atë studentor, duke marrë dhe duke sjellë student përsa përket këtyre dy akademive. Por nuk po ndalemi me kaq. Realisht, Akademia e Forcave të Armatosura kërkon që të krijojë një panoramë për të asaj të cilës ne